journée. C'est dans. Bien, bien. Përshëndetje media, rime shpari ju, për vjetori i pavarësisë, pra i 13, gjithë qytetarëve të Kosovës, gjithë bashkombasve ku do që janë, jemi në prekaz, aty ku kthesha e madhe për liri ndodhi edhe vetëdijshimi më i madh ndonjëherë në historinë tonë, pra të Kosovës për liri. Nderojmë pra në varit komandant legendar, Adem Jasharit, familje që Jashari, po nderojmë për gjithë tranë për liri, gjitha korave, lavdi e gëzofshim pavarësin, ashtu që kemi thënë, Kosova e pavarë, pra ka suksesit e veta dhe sfidat e veta, do të rrugtojmë dë vendosur për integrim euroatlantik, por nuk pranojmë në ambajt peng, në rase pra blokadat vazhdojnë për Kosovën, atëre në ambetet që opcion referendumi për bashkim me Shqiprin. Urime. Një dhe tjetër, ja përgjigjet.